Të dhënat mbi dhunën ndaj gruas në shoqërinë tonë vazhdojnë të jenë alarmante edhe për skaj rolit të madh dhe të rëndësishëm që ka ajo në familje dhe shoqëri. Identifikimi formave të dhunës, inkurajimi viktimave për ta denoncuar të njëjtën në institucionet kompetente dhe shqyrtimi formave të parandalimit ishte qëllimi i panel diskutimit me temë Mos hesht, stop dhunës ndaj gruas, të organizuar nga Forumi i Gruas së Bashkimit Demokratik për Integrim në Gostivar. Deputetja e BD-s Vjoll Calativi Ademi tha se problemi është gjithnjë më i theksuar dhe për të njëjtin kërkohet zgjidhje institucionale. Sonte do të flasi pjesë e forumit të gruas të Bashkimit Demokratik për Integrim Dega në Gostivar. Dhe sot kur thiremi në shumë konventa ndërkombëtare që garantojnë të drejtën e gruas, kur thiremi në konventa të cilat kanë të bëjnë me parandalimin e dhunës së gruas, sot kur thiremi në vlera njerëzore qytetëruese, jemi dëshmitar të një dhune të ndajf gruas, qoftë në familje, po qoftë edhe jashtë asaj. Duke u nisur nga ky fakt, edhe nga fakti tjetër diametralisht i kundër që gruaja është elementi, është struktura më e fortë në familje, por edhe jashtë asaj, për skaj shumë arritjeve në shumë lëmi të shkencave, po edhe arsimimi shumë më të madh në dallimet të kaluarën, përsëri shohim se kemi një dhunë edhe të dhënat janë alarmante dhe shqetësuese. Për këtë arsye sot Forumi i Gruas si Bashkimi Demokratik për Integrim Dega në Gostivar organizoi këtë panel diskutim me qëllim për sensibilizim dhe për parandalimin e dhunës ndaj gruas, identifikimin e llojeve të saj dhe denoncimin e së njëjtë. Sociologja Trëndelina Deari tha se viktimat e dhunës po rriten çdo ditë, ndërsa ende nuk ka një ligj preciz që do të merrej enkas me dhunën ndaj grave. Ajo nënvizoi se gjatë vitit të kaluar janë paraqitur 120 raste të dhunës, por që numri mund të jetë shumë më i madh, duke marrë parasysh se i madh mbetet numri atyre që nuk e denoncojnë. Kjo për shkak se ende nuk ka një shtëpi që do të mbronte gratë pas denoncimit të dhunës, ndërsa pavarësia ekonomike e grave, po ashtu është një ndër faktorët kryesor që i pengon ato t'i paraqesin raste tek organet kompetente. Kjo temë qëndron ende si temë tabu në shoqërinë tonë. Kjo vjen nga shumë arsye. Njëra ndër arsyet është turpi, është neglizhenca ndaj shoqërisë ndaj gruas. Janë institucionet e ndryshme që nuk përkrahin, nuk kemi shtëpi të cilët mund t'i strehojnë këto nëna, këto gra. Një fëmijë nëse vetë rritet në një ambient dhune, aja do t'a quhe me kalimin e kohës do t'a quhe si diçka normale, si diçka të natyrshme, sepse është rritur në ato kushte. E dyta është mos përkrahja institucioneve të ndryshme, sepse shumë gra durojnë dhunë, për arsye se nuk kanë përkrahje. E treta mund të jetë është i arsye se këto gra nuk kanë anën ekonomike, dhe më thënë nuk kanë të ardhura të mjaftushme, dhe këto janë dër arsyet më kryesore që ende kemi si dukuri shumë të shpesht dhunën ndaj grave dhe dhunën në familje, që janë të ndërlidhura shumë ngushtë njëra me tjetrën. Panel diskutimi me temë Mos hesht, stop dhunës ndaj gruas u mbajt në hapësirat e Qendrës për Kulturë në Gostivar, duke respektuar masat për mbrojtje nga COVID-19. Në rolin e panelisteve ishin Sebaje Tezenku dhe Trëndelina Deari, ndërsa të pranishme ishin edhe deputetet Vjoll Calativi Ademi dhe Arta Bilali Zendeli, si dhe antarët të Forumit të Gruas dhe Iniciativës Qytetare Gostivari që dua.